Edhe kemi vendos me shku bashkë. Veç se e di që i kom thonë, edhe unë jam shqiptare. Po me atë fjalë, ai më tha që nëse nuk ki frikë ti, hajde shkojmë bashkë, unë jam edhe ma i knaqë, ma i lumtur. Edhe kemi vendos me shku bashkë. Që të dy me qenë ushtarë? Që të dy ushtarë çlirimtarë për lirinë e Kosovës. Po fëmijët, a i menduat? Mendimi i fëmijëve është konë se normale është. Sa kanë qenë, çfarë moshe kanë qenë fëmijët? 10 vjet, 8 vjet edhe 7 vjet. Unë e kisha babën afër, edhe momentin që i thash Selverit që po vendosi edhe unë me shku bashkë, shkum te baba, u konë shumë afër me shpi, ku kemi nejt në fshatin Bushat, një familje shumë e nderume që duhet ta falemnderoj. Edhe po i thot Selveri babës që o gjysh po e marr çikën tonë, a dish, për me shku ushtar mu vesh. Ai baba mendon që po shkojmë në Kukës edhe po kthehemi. Tha merre mor bir robeto, si pleqt në atë kohë. Po, nuk e kanë kuptu. Po, jo e ka kuptu, po s'dojke me pranu atë kuptimin.